Defektet e shkaktuara nga stuhia ditëve të fundit në rrjetin e shpërndarjes së energjisë elektrike janë riparuar, kryesisht në Kelmen dhe në disa fshatra të Kastratit. Stuhia bëri shumë dëme. Koordinatori i USHE-s për Malsinë e Madhe Arjan Kraja thekson se edhe gjatë kësaj periudhe në vazhdim, kustina e dimrit krijon vështirësi të mëdha, vëmendja pikërisht në këtë zonë do të mbahet, pasi është siguruar baza nevojshme materiale për të mbajtur gatishmërinë. Rrethja shumë i hapur, i largët, fidrën e zagurës e cilë është i shtrirë, për në komplik deri në zonën e qafthores. Shtu në fidrë i largët, i kena lokalizu ku, kena, për, ku mund të kemi probleme, nga bora, nga shion, nga erët, nga shkaqet tjera atmosferike, dhe me kalimin e ditëve do të nërhym bashme dhe me grupet tona të teknikës. Po ashtu kena dhe zonën e Kelmenit, i cilë është shtrihet prej në stacionin e Vukpaleve deri në Vërmosh dhe në Lëpush. Zona është bajagi e largët. Malsia Madhe ka rreth 9700 konsumatorë të energjisë elektrike, ndërsa në zonën fushore nuk ka probleme theksuara se e përket furnizimit të tyre me energji elektrike, pasi rrjeti në pjesën ndërmuese është bërë rikonstruksion. Shqetësime ka për zonat e thella malore, në veçanti krahina Kelmendit, ku pret prej vitash që të bëhet rekonstruksion, rrjetit nga e para, pasi është akoma i para 3 dekadave. OSHE-i ka hartuar një projekt për këto investim, duke filluar me ndërtimin e nën stacionit në Tamar, por puna në terrenin konkret akoma nuk ka filluar.